është detyruar që ta bëj publike si që bëri. Mund ta sjaroj nga pikpamja, jo, thjesht duke u shkëputur nga pozicioni që kam. Po, po flas vetëm, ja, po flas vetëm edhe jam e bindur që do ta bind edhe zoti Kekia, jo, realisht. A mund ta bind? Po, patjetër, jo, a mund ta? Ju atje emrin tim për shkak se keni vënë fare që rikthe. Keni në studio. E prandaj kemi ju kemi lënë surprizë ti urojmë. Edhe keni bërë mirë fakt që e keni evidentuar dhe Po flas vetëm nga pikpamja ligjore, ato që thash dhe pak më parë. Ka një ngatres mbase padashje, po e marr padashje, jam e prirur për respektin që kam ndaj dy gazetarëve në panel. Po flasim për dy gjëra totalisht të ndara dhe nga pikpamja ligjore thelpsisht të ndryshme. Kjo është një shkres në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar. Nuk ka, ju lutem, të grupit Partisë Demokratike, e njohur në kuvendin e Republikës së Shqipërisë, nëpërmjet rregullores së kuvendit. Ka një nen në rregulloren e kuvendit. Neni 16 që përcakton kush është grupi parlamentar i një force apo i një force të tjetër. Kjo, ashtu si që bërë dhe në përmjet debatit, nuk është bërë mërë para për shkak të atit ngërqit madhë që ka një grup me vullnetin... E shbërë, e ka bërë Lindita Nikola në kraun tjetër, ka lexuar Flutura Aqkën dhe në Kelet Alibej. Tani, më falë, bërë mujtë, si së bërë. Tani, po të në të braunë, më falë, më falë, është de facto... Jo, e bërë, Po flasim pra ndaj dhe u protestuar në parlament, sepse rregulloria fituat juve dhe tani Lindita ndryshon. Më fal, jo, nuk ka rëndësi. Lindita shkeli rregulloren. Sepse jo, grupin parlamentar nuk e vendos partia. Grupin parlamentar, po më fal, ja pra po flas. Deklarohet nëpërmjet KQZ-s. Dhe ky grup parlamentar zgjedh dhe kryetarin. Dhe po të shikoni në të gjithë atë çfarë ka shkruar zoti Gazbardhi, flitet për rikthim në grupin parlamentar, jo rikthim në Partinë Demokratike, se nuk ka as parjashtim nga partia. Edi Paloka, Sali Berisha, qa janë këtë parashtuit parke? Grupi Gazbardhit janë, ku do kthehen? Ky është prekjo? Jo, po ato e kanë zgjedh Gazbardhin. Problemi është që nuk e njifte. Nuk e njifte zonja Nikola që ky është grupi i Partisë Demokratike dhe ky është kryetari. Pra e ka cituar dhe sakt fare në mbështetje jo të statutit partisë, po të rregullore së kuvendit. Ta them konkretisht unë.